Tashmë do t'i rikthehemi zhvillimeve në vendin tonë. Dy ditë më parë në zonën e Don Boskos në kryeqytet ka ndodhur një atentat mafioz ku sipas sojë të cilit një grua 58 vjeçare ka mbetur e vdekur. Banakeria e lokalit ku është qelluar me breshëri automatiku, ndërkohë që 5 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur, mes tyre edhe një vajzë 10 vjeçare. Ndërkohë, për të gjitha detajet e kësaj ngjarje të rëndë, të rejat nga grupi hetimor, do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Eduarda Lili, gazetarin e Top News. Eduard, përshëndes. Të përshëndes, Denisa. Atëherë, dy ditë pas ngjarjes së rëndë që tronditi zonën e Don Boskos në kryeqytet, grupi hetimor i ngritur në drejtërinë e policisë së Tiranës vijon punën me intensitet të lartë për të zbardhur pra ngjarjen ku i mori jetë një 58 vjeçare e identifikuar si Mimoza Paja, e cila punonte banakere në lokalin e një emri me president penal siç është ai Fation Muratit. Kur ngaluar dy ditë, Denisa, grupi hetimor po shqyr kamerat e sigurisë jo vetëm në rrugën Anastas Shundi ku ndodhi dhe ngjarja kriminale, por edhe në itinerarin që kanë djegur autorët e ngjarjes deri në zonën e Likmetajt pranë afërsisë të Bubqit ku u gjeti djegur automjeti tip BMW seria 5. Sa i takon kryerjes së kamerave të sigurisë, Denisa, vihet re në një nga kamerat në afërsi të qafkasharit një vihet re automjeti tip BMW seria 5 që është përdorur nga ekzekutorët e ngjarjes së Don Bosco, i cili kalon këtu automjet në rreth orës 20:20 minuta të së dielës në drejtim të kryeqytetit dhe më pas nga e njëjta kamer sigurie e vendosur pra në afërsi të qafkasharit duket automjeti tip BMW i cili largohet në rreth orës 20:50 minuta me shpejtësi të lartë në drejtim pra të fillimisht pra në drejtim të vendit dhe ku u gjet i djegur. Pra i kanë mjaftuar rreth 30 minuta atentatorëve që të futen në kryeqytet deri në rrugicat e lagjës ku ku ishte i vendosur lokali në fjalë, të qëllojnë pra me dy armë zjarri tip Kalashnikov dhe më pas të largohen me shpejtësi në drejtim të vendit ku dojqen dhe automjetin në brendësitë së cilit u gjetën pra tre armë zjarri tip Kalashnikov. Sa i takon personave që kanë qenë të pranishëm në momentin e ngjarjes së rëndë, Denisa, bëhet fjalë për dy tavolina që kanë qenë me persona ku përveç tavolinës ku janë plagosur 5 persona të cilët morën plumba nga breshëria e Kalashnikovit, dyshohet se kanë qenë edhe disa persona të tjerë të afërm apo lidhje shoqërore të Fation Murade që i kanë shpëtuar këtij atentati ku mbeti e vrarë 58 vjeçaria që punonte si banakiere pra në lokalin në fjalë dhe u plagosën 5 persona të tjerë mes tyre xhaxhai Fation Muradaj, si edhe nga coptimi i xhamave të fasadës së lokalit mori dëmtime të lehta në këmbë edhe një vajzë 10 vjeçare mbesa e viktimës. Po Denisa, e ndërkohë, sa i takon emrit të shumë përmendur në këtë ngjarje, në pronari i lokalit ku ndodhi dhe kjo ngjarje e rëndë, Eduard, Fation Murataj, ka djeni grupi hetimor për vendodhjen e tij? Po, Denisa, kemi mësuar nga grupi hetimor se Fation Murataj, i cili duhet të ishte në fakt në masën e sigurisë arrest shtëpie, ditën e ngjarjes, pra ditën e diel, datë 12 mars, Fation Murataj dyshohet se është larguar në drejtim të shtetit fqinj, pra në drejtim të Kosovës, nëpërmjet pikës kufitare të Morinit, duke shfrytzuar në fakt edhe marrëveshjen që ka tashmë vendi ynë me Kosovën që lejon kalimin e udhëtarëve në drejtim të Kosovës dhe anasjelltas, pra pa kontrole në pikën kufitare të Morinës për shkak të fluksit të fundjavës dhe me sa duket kjo ka qenë dhe është shfrytzuar nga ana e Fation Muradit që dhe ai të kalon, duke qenë se ishte në arrest shtëpiak, ai nuk lejohej që të kalon të kufirin, por duke shfrytzuar këtë marrëveshje mes dy shteteve, ai dyshohet të ketë kaluar në drejtim të Kosovës pra mëngjesin e së dielës, vetëm disa orë para ngjarjes së rëndë. E më pas, Denisa, dyshohet se ai së bashku me dy persona të tjerë të skeduar nga ana e policisë, siç janë pra Endrit Dokle dhe Gentian Reqi, me të cilët Fation Murati në shoqërinë të cilëve u kap edhe në tetor të vitit 2022 në rrugët e kryeqytetit duke lëvizur me një automjet të blinduar dhe ku arrestua vetë Fation Murati, dyshohet që të kenë lëvizur të tre së bashku në drejtim të Kosovës. Më pas, dy personat që përmenda, pra Dokle dhe Gentian Reqi, dyshohet se kanë lëvizur në drejtim të Maqedonisë së Veriut. Nga ana tjetër, vetë Murati, sipas dyshimeve të grupit hetimor deri në këtë fazë të hetimeve, pasi jemi ende shumë herët nga ngjarja e rëndë, dyshohet se ai ka
lëvizur mëtej në drejtim të Turqisë, pra Doklja dhe Reqi në drejtim të Maqedonisë së Veriut, ndërsa vetë Fatjon Murati në drejtim të Turqisë, ku dhe nuk dihet më mëtej destinacioni i ti, teksa tashmë është i shpallur në kërkim nga ana e policisë kryeqytetit, për shkak se Fatjon Murati, siç e tham, u arrestua në tetor të vitit të kaluar në shoqërinë e Doklës dhe Reqit, teksa lëvizni një automjet të blinduar, pasi ishte shpallur në kërkim për një bazë armatimesh të gjetura në periferi të kryeqytetit, ku ishte arrestuar më herët në korrik të vitit 2022 shoku i Fatjon Muratit, dhe në një nga kutit e arsenalit të armëve rezultonin dhe gjurmet e gishtave të Fatjon Muratit. Për këtë arsye, Fatjon Murati u arrestua në tetor 2022 dhe më pas u la i lirë në datë 28 dhjetor 2022, pasi gjurmet e gishtave sipas gjykatës ishin gjetur vetëm në një nga kutit e armëve dhe nuk rezultojnë të ishin në ndonjë nga armët e sekuestruara në bazën e armatimeve, si edhe nuk rezultojnë komunikime mes tij dhe të arrestuarit Kristian Gjini, shoku të tij më hershëm. Prandaj dhe ai për të ishte caktuar masa e sigurisë arrest shtëpie. Dhe në fakt Denisa, kjo masë sigurie është respektuar deri në datën 7, të paktën deri në datën 7 mars, kur policia efektive të komisariatit numër 3 në kryeqytet kanë pasur dhe kontaktin e fundit me Fatjon Muratin, pra data 7 mars. Mëtej në datë 12 mars, ditën e ngjarjes, kur policia ka shkuar për të kontaktuar sërisht me Fatjon Muratin, ai nuk ka qenë në banesë. E ndërkohë, Edi, ky largimi i Fatjon Muratit ka ardhur më një herë pasi në lokalin e tij është qelluar me breshëri automatiku, apo është larguar më herët drejt pikës kufitare, drejt Kosovës, Maqedonisë apo dhe Turqisë, aty ku ishte destinacioni i fundit? Në fakt, Denisa është larguar më herët mëngjesin e së dielës, pra disa orë para se të ndodhte atentati i rënd, pra që të ronditi zonën e Don Boskos të dielën në mbrëmje, duke ndoshta edhe i paralajmëruar për një atentat të mundshëm ndaj tij, apo kishte për shkak se kemi të bëjmë një personazh i cili pra ishte i skeduar nga drejtësia shqiptare dhe ishte i arrestuar kishte në fakt veprimtari të jashtëligjshme edhe në shtetin e Italisë, në kuadrin të së cilave ishte bërë dhe një sekuestrim i pasurive të tij rreth 5 milionë euro, për shkak se dyshohet se bënte pjesë në një grup kriminal që vepronte kryesisht në Itali. Anëtarët të këtij grupi ishin arrestuar edhe më herët në Itali, dhe për këtë arsye, ndoshta nga frika edhe për shkak të përfshirjes ndoshta në ngjarje të ndryshme kriminale, ai kishte, le të themi, kishte nuhatur diçka, dhe për këtë arsye mbase kishte ardhur dhe lëvizja e tij të dielën në mëngjes në drejtim të pikës kufitare në shoqërinë e dy personave që vlen të theksohet ishin lidhje shoqërore e afërt e Fatjon Muratit, pra Dokle dhe Reqi. Dhe siç kemi thënë edhe më herët në tetor, përpara se të arrestohej nga policia e kryeqytetit, në fakt Denisa ka qenë Fatjon Murati dhe Gentian Reqi, të dy së bashku janë paraqitur në prokurorinë e Krujës për të marrë në pyetje si persona që mund të kishin dieni dhe si të dyshuar në lidhje me ngjarjen e rënd që njihet si masakra mbi kalimit të fushkrujes, ku mbetën të vrarë tre persona, mes tyre Brillant Martina, Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Dhe për këtë ngjarje të rënd u morën pyetje në atë kohë në tetor, pasi ishte shpallur në kërkim policor, është paraqitur vetë në prokurorinë e Krujës Gentian Reqi së bashku me Fatjon Muratin, dhe janë marrë në pyetje për disa orë në lidhje me këtë ngjarje, por më pas ato janë lënë të lirë nga prokuroria e Krujës, dhe vetëm 2 apo 3 ditë më pas Fatjon Murati në shoqërinë sërish të Gentian Reqi dhe Endrit Doglës u ndaluan nga policia e kryeqytetit, në atë që fillimisht u tha se ishte një operacion blitz, por në fakt kishte informacion në rrugë operative për lëvizjet e tyre nga ana e policisë së kryeqytetit, dhe u shoqëruan që të tre në ambientet e drejtorisë së Tiranës. Në fakt, në ambientet e drejtorisë së Tiranës më pas ata janë marrë në pyetje në lidhje jo vetëm me ngjarjen e mbikalimit të fushkrujes, por edhe me disa ngjarje të tjera, e më pas Dokle së bashku me Reqin janë lënë të lirë pas marrjes në pyetje nga ana tjetër. Policia e Tiranës njoftoi në atë kohë arrestimin e Fatjon Muratit në lidhje me bazën e armatimeve, pra një arsenal armësh të zbuluar në korrik të vitit 2022, për të cilët u arrestua shoku i Fatjon Muratit, Kristian Gjini. Dhe ndonë se ky i fundit e pranoi që pranoi autorsinë e armëve, policia vazhdoi me këqyrjen e armëve dhe në një nga kutit zbuloi dhe gjurmët e gishtave të Fatjon Muratit, dhe për këtë arsye ai u arrestua. Por në fakt, Denisa, ajo që ndodhi më pas dihet
pasi që ndroi rreth një muaj e gjysë në arrest me burg, më pas gjykata vendosi që ta liroi duke caktuar pra një jo ta liroi për të caktuar një masë më të butë sigurie, siç është masa e arrestit shtëpiak për shkak se nuk rezultonte pra siç e tham gjurmët e gishtëve në armët e sekuestruara, nga ana tjetër armët e sekuestruara nuk rezultojnë të ishin përdorur në ngjarje kriminale, si edhe nuk ishin gjetur mjaftueshëm komunikime mes tij dhe Kristian Gjini që ta implikonin në veprimtarinë pra të mbajtjes së armëve të arsenalit të armëve. Denisa, është vlen për të theksuar se personazhe të tilla në fakt kanë veprimtari jo vetëm në vendin ton, pra në Shqipëri, por edhe në Itali dhe më pas vetëm disa ditë pas arrestimit në tetor të vitit 2022, prokuroria e Tiranës del me një njoftim zyrtar duke njoftuar sekuestrimin e rreth 5 milionë euro pasuri që ishin në emër të Fation Muratit, si edhe familjarëve të tij, kryesisht të nënës dhe të vëllait të tij, ku bënin pjesë një ndërtesë tetkatshe, lokale, apartamente, dyqane dhe prona të tjera në emër të Fation Muratit. Këto prona u sekuestruan me urdhër të prokurorisë së kryeqytetit, pasi dyshohet se vinin nga një veprimtari e jashtëligjshme dhe pjesëmarrje e Fation Muratit në një grup kriminal, disa antarë të cilët ishin arrestuar edhe në Itali. Atje Fation Murati dyshoi për veprat penale si vjedhja, trafikimi lëndëve narkotike apo edhe pjesëmarrje në organizatë kriminale. Edi, unë dua të të pyes për faktin se arrestimi dhe më pas lirimi i Fation Muratit, më njëherë pas ndodhjes së kësaj ngjarje të rëndë ku një 58 vjeçare mbeti viktimë dhe 5 persona të tjerë të plagosur mes tyre dhe një 10 vjeçare. Ka pasur deklaratë të shumta, anatemime nga ana e mediave sa i takon vendimit të gjykatës për të liruar me kusht Fation Murata, i cili në këto momente është larguar drejt një vendi tjetër, duke kaluar nga kufiri në Kosovë për shkuar më pas në Turqi, atje ku ishte destinacioni i fundit. Ndërkohë, sa i takon të gjitha këtyre artikulimeve në media, gjykata është shprehur sa i takon vendimit për lirimin me kusht Fation Murataj? Përse është dhënë ky vendim? A është pak kontradiktor? Sigurisht, Denisa, që gjykata ka pasur disa reagime ditën e djeshme, ku ka shpjeguar që Fation Murati është arrestuar, pra, si që thamë, në tetor të vitit 2022, pra, si dyshuar, për shkak se disa gjurmë të gishtave të tij rezultojnë në një nga kutitë e armëve të sekuestruara në periferi të kryeqytetit më herët në korrik të vitit 2022, dhe për të cilin ishte arrestuar shoku i tij, Kristian Gjini, dhe në një shpjegim që është shpërndar medjave ditën e djeshme nga ana e gjykatës së Tiranës, bëhet me dije se për Fation Muratin fillimisht është caktuar masa e sigurisë arrest në burg, por më pas teksa janë kthyer të gjitha provat e tjera dhe ka rezultuar sipas tyre që Fation Murati nuk shenjat e gishtrinjve të Fation Muratit nuk kanë rezultuar të jenë në armët e sekuestruara, pra në bazën e goditur në korrik të po të njëjtit vit, dhe për këtë arsye ato kanë vendosur që të caktojnë një masë më të butë sigurie, pra ta hetonin teksa ai ishte në një masë më të butë sigurie, ndërsa sa i takon vendimit të fundit të gjykatës atëherë ende nuk është shprehur për shkak se nuk është marrë vendimi, por thjesht ato do ta hetonin në këto kohë, do ta hetonin në masën e sigurisë të arrest shtëpie për shkak të tre faktorëve. E para është që shenjat e gishtrinjve janë gjetur vetëm në amballazhin e një nga kutitë e bazës armatimeve. Shenjat e gishtrinjve të tij nuk janë gjetur në armët e sekuestruara. Nga ana tjetër, armët e sekuestruara asnjëra prej tyre nuk kanë rezultuar të jenë përdorur në ngjarje kriminale, qoftë në kryeqytet apo në ngjarje të tjera në qytetet në afërsi të Tiranës, siç mund të jenë Durrësi, Fushkruja apo Elbasani. Pra, këto armë nuk kanë rezultuar të jenë përdorur në ngjarje kriminale. Dhe e treta ka qenë komunikimet. Pra, Fation Murati nuk ka pasur komunikime me Kristian Gjinin, prandaj dhe për këtë arsye prokuroria dhe gjykata kanë vendosur që hetimet e mëtejshme të vijonin në masën e butë arrest shtëpie. Sigurisht ajo që thoni ju është vërtet shqetësuese për shkak se kur kemi të bëjmë me personazhe të tilla,
të skeduar pra nga policia dhe që mund të jenë mund të shkaktojnë probleme jo vetëm si në rolin aktiv, por mund të shkaktojnë probleme edhe siç ishte rasti në fjalë, sigurisht e gjykata ndoshta duhet të merrte një vendim tjetër ose më saktë duhet i kishte më shumë në mbikëqyrje së bashku me policinë të tilla personazhe për shkak se më pas vjen dhe ajo që pam të dielën në mbrëmje ku mbeti e vrar një person i cili nuk kishte as pak lidhje me ngjarjen në fjalë, por mbeti e vrar aksidentalisht të Mimoza Paja 58 vjeçë, ndërkohë që u plagosën edhe 5 persona të tjerë, mes të cilëve edhe xhaxhai Fation Muratat, teksa atentatorët në fakt Denisa nuk dihet nëse kanë pasur si qëllim një objektiv, ende nuk dihet nëse kanë pasur një objektiv konkret për të qëlluar apo duke ditur lëvizjet e Fation Muratit i cili ishte arratisur më herët nga Shqipëria, ndoshta kanë dashur të japin një mesazh këtij të fundit duke i goditur familjarët e tij apo dhe personat e tjerë që kanë qenë në lokal rrethin e ngushtë të Fation Muratit në mënyrë që të jep një mesazh që përderisa nuk arritën të kapin atë, nuk do të kursenin as familjarët e tij. Interesante është Denisa në fakt edhe mënyra se si kanë lëvizur atentatorët, të cilët sipas referuar grupit hetimor deri në këtë fazë të hetimeve, ato kanë qenë 3 persona, të cilët 2 kanë qenë në rolin e ekzekutorëve dhe 1 ka qenë në rolin e shoferit. Ato janë afruar, siç e thamë, me mjetin tip BMW seria 5 në afërsi të lokalit, duke ndaluar vetëm disa metra, rreth 10 metra larg, pra ku ishin ulur personat në dy tavolina të ndryshme në lokal dhe 2 prej personave janë ulur nga automjeti tip BMW seria 5 dhe me 2 kalashnikov kanë qëlluar me breshëri në drejtim të lokalit duke mos kursyer askënd dhe në fakt janë rreth 20 gëzhoja të gjetura në vendin e ngjarjes që janë qëlluar nga këto dy armë zjarri tip kalashnikov. Menjëherë sa po kanë qëlluar, 2 ekzekutorët janë futur në automjet dhe me ndimin e personit të tretë, pra që ishte edhe në rolin e shoferit, ato janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes duke përfituar në fakt edhe nga errësira që i shoqëronte këto rrugica të lajzës, pra ku ishte i vendosur lokali dhe më pas janë kapur sërish nga kamera e sigurisë në qafë kashar në orën rreth 20-50 minuta duke ikur me shpejtësi tetë të lartë në drejtim pra të likme tajt në afërsi të Bubqit ku i gjeti djegur tërësisht të mjeti tip BMW që ishte vjedhur më herët në vitin 2021 në zonën e Durrësit. Në brendësi të këtij automjeti Denisa u gjetën 3 armët e zjarrit tip Kalashnikov që tashmë janë dërguar policisë shkencore për të mbledhur pra dhe gjurmët e gishtëve në mënyrë që për të parë nëse kanë lënë ndonjë provë autorët apo prova të tjera që janë gjetur në automjeti janë dërguar policisë shkencore në mënyrë që të gjenden prova në lidhje me shoft me ekzekutorët apo personat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje të rënd. Ajo që mbetë shqetësuese në fakt është edhe automjeti i vjedhur që prej vitit 2021, një automjet ky që për 2 vite me radhë nuk dihej se ku ishte derisa doli në skenë mbrëmjen e së dielës që i shërbeu një grup ekzekutorësh për të ekzekutuar në fakt një person i cili nuk ishte as pak lidhje me luftën mes bandave pasi kemi të bëjmë me një punonjëse banakiere e cila mbeti e vrarë. Për të qëndruar vetëm pak momente tek viktima, 58 vjeçaria Mimoza Paja, edi ti e ke ndjekur të ngjarje që në momentin që ajo ka ndodhur, ke mundur të bisedosh me familjarët e saj, cila është historia jetës së viktimës, 58 vjeçare? Bëhet fjalë për një person i cili punonte me orë të zgjatura për shkak se ajo së fundmi kishte në pjedestalin e saj një mbesën për shkak se prindrit e mbesës ishin divorcuar, pra vajzës së saj jetonte së bashku me viktimën. Dhe për këtë arsye ajo së fundmi punonte me orare të zgjatura sepse duhet të kujdesej për mbesën e saj vetëm 10 vjeçare e cila fatmirësisht arriti të mbijetonte plumbave të ekzekutorëve që qëlluan në drejtim të lokalit pasi mbesa ka qenë në momentet ku ka ndodhur ngjarja shumë afër viktimës dhe personave të tjerë në lokal duke qëndruar për shkak se shtëpia e zonjës e cila humbi jetën ishte shumë pranë vendit të ngjarjes, kishte marrë një shtëpi me qira për të qenë në afërsi të punës dhe për shkak se mbesa jetonte vetëm me gjyshen e saj, pra me të ndjerën 58 vjeçare Mimoza Paja, mbesa qëndronte më së shumti pranë
pran të ndjerës, edhe në momentin kur ajo ishte në vendin e punës. Pra kemi të bëjmë me një person i cili punon të jashtëzakonisht shumë për të kujdesur për një vajzë të mitur që përgjësia e se ishte për përgjësia e rritjes së saj ishte për për viktimën, për shkak se vajza e viktimës ishte ndarë me bashkëshortin dhe për këtë arsye ajo kujdese. Dhe në fakt Denisa, ajo që ka ndodhur është tepër e rëndë, është një ngjarje makabre për shkak se kemi të bëjmë me një person i cili punonte pra siç e tham me orar të zgjatur për të kujdesur për dikë dhe vin disa persona të maskuar atentator të cilët kanë hesabe për të larë me njëri tjetrin, por në fakt ai që mbetet viktimë është një person pra që mbi të gjitha kishte edhe një kishte një përgjegjësi për një vajzë të mitë të cilën e mbante shumë pranë në mënyrë që të kujdesej sa më mirë për të. Urojmë shumë Edi që drejtësia të veprojë dhe vrasësit e 58 vjeçares të mund të gjendën sa më parë. Të falenderoj për këtë raportim të detajuar dhe analista i takon kësaj ngjarje të rënd të dy ditëve më parë. Edi, faleminderit. Të nderuar televizionistë, kemi qenë me Eduard Alili, gazetar në Top News, i cili ka raportuar se i takon ka analizuar ngjarjen e dy ditëve më parë në zonën e Don Boskos, ku si pasojë e breshërive të Kalashnikovit, një grua 58 vjeçare ka mbetur e vdekur, ndërkohë që 5 persona të tjerë kanë mbetur zplagosur. Autorët ende nuk dihen, ndërkohë që presin të tjera detaje pas hapi nga ana e policisë. Shkojmë në një hapësirë publicitare pas pak sërish së bashku.